Artit, ke indicje o, hapa ligjorë që ndoshta mund të ndërmarë grupimi tjetër sa i takon që së seli së partijës demokratike, ndonë se zotja Libeja i tashmë është me një seli të re? Shiko, unë kam përshtypjen se në situatën që është zotja Libeja dhe në situatën që është fati partijës demokratike apo fati zyrtari partijës demokratike, fati ligjori saj në gjukatë, nuk me ndoj se Zoti Ali Bej ka nevoj për ndoj një hap të më të ishëm ligjor, pasi nësi do të respektohet strikt ligji dhe ajo që ka vendosur gjukata, Zoti Berisha duhet të të shkojnë në një ambient tjetër, bashkë me mbërstetësit e ti, dhe të këzyra kërëtare partizëm në kratike duhet ullet e nkelejt Alibejaj dhe gjithë ambjentet... E për zoti Berisha këtë? Unë nuk, nuk besoj se do e pa bëj... Pa varësisht një që duke njohër edhe formatin e ti si politikan? Unë nuk besoj se do e bëj pasin nëse do e kishtë bërë këtë gjë, do e kishtë bërë të nesërme në 6 marsit, kur u morë vendimi i gjukatës. Por, duke qënë se retorika e zotit Berisha, por edhe dhe qithë pales në bështetësit e ti e mohojnë atë vendim, ose mohojnë, ose cisojn të cisojnë të palishëm, rjedhimisht na qon në qonë në mendimin se Selia, unë nuk besoj se do të ketë një përsëritje të atyre që ndodhë në datën 8 janartë viti të 2022. Nuk besoj gjithashtu që do të ketë ndoj një tentativë për marje me forcë nga Zoti Alibej Bej apo mbërshtetës të ti për selin e partiz demokratike. Ajo që unë besoj që mund tjetë ndoshta skenari mëj mund shumë është që në varsitë rezultatit që partia demokratike zyrtare do të marë në zgjedit e 14 majt, Si pas ligjit, do i takoj që të ketë nga shteti një godin më të vogël, pra jo një godin ajqë të madhe, sa që është godina e shqupit, se lija Po, Zotë Berisha, partizimur. nuk po njët asë si përfajsu e si koalicionit bashk fitoj, jo, si drejtu e si koalicionit. Jo, në pra, këtë... në këtë rast, pavarësisht të rezultatit, si do t'ishte bërëspesha? Do t'i uh, takon të Zotit Meta? Atër, ajo se li që ne shojmë sot të bulevardi Zhandark, pra në urës e lanës, ose është se li ku qëndron Sali Berisha, ose i këthejet shtetit dhe qëndron si godin ku nuk hyn askush. Ky është varianti që unë un parashikoj. Nuk parashikoj një variant që Zotja Liberi të, të luftojnë pra dhe të largohet Zotja Liberi li li dhe të shkojë skojnë Liberi.